Miqtë e Reze Dielli, ja ku jemi sërish këtu së bashku, jemi në transmetim të drejt për drejt në pjesën e fundit e emisionit tonë të përditshëm. Kanë kaluar shumë shpejt minutat edhe orët, le të themi, por vërtet kjo që do të trajtojmë tani është një temë me shumë rëndësi, aq më tepër kur referohemi gjinisë femërore. Do të trajtojmë përfshirjen e gruas në politikë, por duke e kapur më tepër në aspektin njerëzor. Unë pa humbur kohë, menjëherë do të prezantoj Mikeshën, e cila na vjen për herë të parë në shtëpinë tonë këtu në Reze Dielli. Është zonja Klajda Gjosha, kryetare e Lëvizjes Gruas për Integrim. Faleminderit që gjetët pak nga koha juaj shumë e zënë për të ardhur këtu për të folur për shikuesit tanë. Falenderoj shumë Anita. Edhe me të vërtetë jam shumë e lumtur që edhe unë erdha sot këtu në shtëpinë tuaj, kaq të shtonshme, kaq të bukur. Po shpresoj t'ju pëlqej. Është shumë e bukur. Është mirë kur flasim të anën njerëzore, aq më tepër duke marrë parasysh dhe gjithë diskutimet për vite me radhë në lidhje me përfshirjen e gruas së energjisë, së forcës së saj dhe gjithçka që gruaja ka përdhën nga vetja në lidhje me politikën, vendimmarrjen dhe gjithçka tjetër, apo jo. Si jemi ne në Shqipëri në lidhje me këtë situatë, të paktën me këtë pasqyrë që mund të flasim? Është e çuditshme sepse me të vërtetë çështja gender dhe sidomos gjinia femërore, pra gratë dhe vajzat janë kaq shumë të diskutuara si në media, por dhe në jetën e përditshme, se në çfarë standi kemi arritur të jemi ne në politikë, por dhe në shoqëri. Dhe unë do të thoja që gruaja me të vërtet ka bërë një rrugë të gjatë drejt emancipimit në Shqipëri. Me të vërtet ka luftuar shumë për arsimimin e saj, për familjen e saj, për të ardhmen e saj, për të siguruar fëmijët e saj, sepse në fund fundit, kur flasim për një grua, ka shumë detyra. Kemi të bëjmë domethënë me të gjitha çështjet e jetës, të gjitha çështjet që na lidhin dhe me jetën tonë të përditshme. Nuk ka një moment ku gruaja s'është prezente. Prandaj dhe është e paevitueshme në shoqëri dhe në politikë, prandaj dhe nuk mund, është e pamundur të bësh dalje, do të thoja unë. Është gjithmonë një figurë që gjendet kudo dhe ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Ka rëndësinë e saj të jashtëzakonshme në familje, në rritjen e fëmijëve, në edukimin e tyre, në mirëmbajtjen e shtëpisë, pavarësisht se në ditët e sotme gjërat e kanë ndryshuar, pasi mund të themi pavarësisht se kemi ne vim nga një shoqëri maskiliste, do të thoja që gjërat kanë ndryshuar dhe sidomos te rinia, e cila kërkon një bashkëpunim dhe një partneritet me mashkullin që ka në krah, me partnerin po. Me partnerin, jo vetëm për të qenë të njëjtë në të njëjtën aftësi profesionale, por edhe për familjen, për rritjen e fëmijëve dhe kontributin që ato japin për ato dy për një jetë më të mirë. Duke mos i parë ndoshta ato rolet shumë të ndara me fik, siç mund të ketë qenë. Absolutisht, jo. Të paktën, kur bëhet fjalë për rininë sotme, ne shohim që ka një ndryshim të jashtëzakonshëm dhe që me të vërtetë kërkojnë që të dy palët të ecin në të njëjtën rrugë. Ndoshta dhe kjo sjell një lidhje edhe më të fortë mes dy të rinjve sot, sepse e nisin rrugën bashkë dhe vazhdojnë në të njëjtën hapa të njëri tjetrit. Përfshirja e gruas është edhe pjesë e integrimit, kur themi integrim për sa i përket kulturës dhe kërkesave që ka koha sot në kontinentin evropian dhe më gjerë apo jo. Patjetër që po. Sa kjo luftë bëhet gjithkund, nuk bëhet vetëm në Shqipëri. Ne jemi vetëm thjesht imitues të modeleve të shteteve tjera. Nuk diskutohet, nuk ka ngelur asgjë në fakt në ditët e sotme që të shpiket nga ana jonë, sepse me të vërtetë që në botë ka vende shumë të zhvilluara dhe që kanë trajtuar këtë çështje ndër vite, me kohë, por mund të them që edhe vendet e rajonit, por edhe vendet me demokraci të konsoliduar, sërish kanë hasin probleme të mëdha kur flasim për çështjen e gruas në politikë dhe për fajësimin e saj. Si ka mundësi, si është e mundur? Me përvojën tuaj, si e shpjegoni këtë gjë? Nëse do të nisem nga përvoja personale, pavarësisht se me një dëshirë të jashtëzakonshme unë kam hyrë kësaj rruge pasi unë kam mbaruar edhe për çështjet e politikës, pra politikë, marrëdhënie ndërkombëtare, diplomaci, jam me kësaj fushë. Dhe normalisht dëshiroja gjatë gjithë jetës time kam dëshiruar që të vazhdoja në këtë rrugë. Por, ka një moment shumë të rëndësishëm që me të vërtet në avën ne pak në dyshim nëse do t'ishim të afta të vazhdonim në rrugën e politikës apo jo. Dhe është pikërisht sepse politika shpesherë është shumë agresive, është shumë egrë. Dhe janë këto momente që të bëjnë të të rriqesh apo të vazhdosh për para. Një dilem. Por, është një dilem shumë e madhe, me gjitha të njeri ka një zjedhja njetë. Dhe ti mendon që edhe pse politika është kaq agresive, ti mund t'japësh qasjen tënde, mund t'i japësh idetë tua, mendimin tënd, mund t'i japësh kontributin tënd pa u futur në këtë agresivitet
apo dhe shpeshherë në ato fjalor të padëshiruar që ne dëgjojmë. Agresiviteti fillon që nga gjuha e deri tek lëvizjet pastaj. Te të gjitha veprat. Po ndoshta ne me atë butësinë tonë mund të bëjmë një kthesë ose mund të kontribuojmë. Është shumë e vërtetë. Që nga tetori i vitit kaluar, ne në Lëvizjen Socialiste për Integrim në fakt miratuam me statut kuotën prej 50%, që do të thotë ne jemi sot 50% të kryesisë dhe komitetit drejtues kombëtar. Por çka ka sjell kjo? Kjo jo vetëm që na ka shërbyer për diçka apo. Ka shërbyer për shumë gjëra. Pavarësisht të gjejmë për të vendosur në të gjitha strukturat tona 50%. Pra ne jemi gjithmonë në kërkim të grave dhe vajzave për të plotësuar të gjithë strukturat në gjithë Shqipërinë deri në qelizat më të vogla që ka Lëvizja Socialiste për Integrim. Dhe kjo ndihmon në evidentimin e grave dhe vajzave, të cilat janë të afta të na përfaqësojnë politikisht. Në fusha të ndryshme, por edhe në promovimin e tyre. Dhe çfarë kemi bërë? Që nga 26 maj kur unë jam zgjedhur kryetare, po bëhet viti shumë. Po bëhet viti, në fakt dhe ka qenë një punë tepër intensive. Ne kemi punuar në të gjitha qarqet. Kemi organizuar aktive të grave dhe vajzave, ku ato kanë mbajtur mendimet, qëndrimet e tyre politike, por kjo shërben edhe si një lloj promovimi për to, por mos harrojmë që është diçka shumë e mirë për të gjithë ata që i dëgjojnë dhe i shikojnë, sepse kuptojnë që me të vërtetë një grua është e aftë të të përfaqësojë në politikë. Dhe qëndrimet e tyre janë shumë të forta, por janë dhe shumë reale, sepse ato bazohen në jetën e tyre të përditshme, ato bazohen në problemet që ato kanë. Ato flasin shumë për fëmijët e tyre, për të ardhmen që dëshirojnë për fëmijët e tyre. Ka nevojë të dëgjojë dikush. Dhe në fund të fundit ne këtë kërkojmë nga politika. Të na japin një standard jetë më të mirë, të na sigurojnë një të ardhme më të mirë për familjet tona, po sigurisht për ata që kanë fëmijë, kryesorja pra dhe sytan, pjesë edukimit, po. Edukimi i tyre është i jashtëzakonshëm, është pjesë kryesore e jetës. Në fakt kjo që ju sapo that, me sa duket shërben pozitivisht dhe për gjithë frymën politike dhe më gjerë në Shqipëri si një shembull shumë mirë. Besoj. Është një shembull shumë i mirë. Pra jo vetëm për Lëvizjen Socialiste për Integrim, po për absolutisht jo. Unë do të thoja që kjo ka qenë një dëshirë e madhe e vetë frymës që u krijua në Lëvizjen Socialiste për Integrim, pra për të promovuar gratë dhe vajza dhe për të pasur ato në kuotën 50%, por mos harrojmë që LSI është një parti e treta, por hyn tek partitë e vogla. Dhe ne po luftojmë me të gjitha mënyrat për të bërë këtë promovim. Prandaj është shumë e rëndësishme që pyetje të tilla shpeshherë i drejtohen dhe partive të mëdha, të cilat kanë shumë herë më shumë mundësi për të promovuar gratë dhe vajzat, pra sepse kanë dhe një numër më të madh të tyre, kanë dhe mundësi zgjedhje. Prandaj shpeshherë ne duhet të kthehemi tek ata dhe të vendosim ndonjë lloj presioni për të promovuar këto gratë dhe vajza, sepse po të shohim qeverinë e sotme, ne kemi një grua që është kryeparlamentare, zonja Topalli, dhe kemi dhe një ministre, zonjën Bregu, pra ministren e integrimit. E vetmja. Por këtu janë të vetmet që na përfaqësojnë në një rang tepër të lartë dhe kemi 16.7%. Një përqindje shumë e ulët. Një përqindje shumë e ulët, duke menduar që ligji thotë, pra kemi një kuotë prej 30%. Por çfarë ndodh? Dhe pse shpeshherë nuk zbatohet dhe ne nuk arrim për që me të vërtet ta plotësojmë këtë 30% dhe të kemi një përfaqësi prej 30% në parlament. Ndodh që ligji ka një handikap të vogël, të cilin unë kam përmendur shpesh, por do të flas për të derisa me të vërtet fjala të dëgjohet, të ndryshojë. Dhe me të vërtet të kuptohet që duhet ndryshuar. Pse? Thuhet kuota 30%, por harojmë që mbas kësaj kuote kemi edhe një gjop. Pra ne sot e kemi barazuar një grua dhe një vajzë shqiptare me një gjop. Pra partitë politike mund të mos ta respektojnë kuotën 30% dhe paguajnë gjobën kundrejt një gjobe të caktuar. Dhe pra kjo, dhe kjo është vlerësim. Dhe kjo është një zhvlerësim, dhe kjo është pikërisht fakti pse ne nuk arrim dot të kemi 30% të përfaqësisë tonë në parlament. Po ndoshta nuk kuptohet ende ç'është kjo domethënia e këtij 30%. Dhe të mos harojmë që kjo luftë nuk bëhet vetëm këtu tek ne, po edhe në shtetet e zhvilluara, përsëri ka probleme të tilla në lidhje me gjinin femror dhe përfshirjen e saj. Problemi është shumë i madh. 30% do të thotë që përveç 1 në 3 të jetë grua, si raport e gjithë lista e madhe e dorëzuar e kandidatëve për deputet të përmbaj 30% gra. Por që ndodhë, shpesher partit politike e vendosin gratë në fund të listave sa për të plëcuar këtë 30%. Sa për numër, fakisht. Dhe 1 në 3 të parat mund të mos ta vendosin fare, sepse paguajnë gjobën
Dhe këtu e kanë mbyllur listën e tyre me një përfaqësi tepër të madhe të gjinisë maskullore. Pra, duke nisur nga kuadri ligjor pas ka probleme. Ka një problem të vogël në kuadrin ligjor i cili duhet të rishikuar dhe duhet të rimenduar, sepse nuk mund të tolerojmë sot që një grua ta barazojmë me një gjop. Nëse do duam që të kemi realisht 30% të grave që të na përfaqësojnë nesër në parlament, atëherë duhet ta heqim gjobën dhe duhet mos t'i pranojmë këtë listë në mënyrë kategorike, nëse nuk kemi 1/3 grua. Dhe duhet të mendojmë mirë, ndoshta ligji duhet ndryshuar dhe pak, sepse shpeshherë këto gra vërtet themi 1/3, por gjithmonë gratë dalin të treta. Por nuk kemi sot një grua të parë apo një grua dhe të dytë në listë, sidomos në qarqet ku ato kanë mundësi pra të zgjidhen dhe të kandidojnë. Nga ajo që kuptojnë që posoni ju, edhe duke u nisur nga përvoja ndërkombëtare, edhe në Europë dhe më gjërë, edhe ato gratë forta, siç ishte më e fundit Margaret Thatcher, ndjera që unda nga jeta, përsëri përmenden si shembuj shumë të veçantë. Imagjinoni janë shembuj që ndodhin ande. Këtu dhe ne duhet të jetë shumë e vështirë. Pra vuan gruaja për një mundësi. Janë shembuj shumë të veçantë dhe mos harojmë që gratë e politikës sot po t'i shojmë, kanë dhe disa karakteristika maskullore. Pra janë gra të forta. Janë gra që jo vetëm kanë luajtur fort në politik, por dhe janë përballur fort përball gjinisë maskullore. Ajo çka duhet të ndryshojmë do të thash mentaliteti. Sepse një grua i shkon, një gruaje i shkon edhe ajo pjesa e finesës, edhe mënyra se si flet, edhe buzëqeshja, edhe qetësia. Pra nuk ka nevojë që ne politikën gjithmonë kur themi politik, pra të themi duhet të jemi të egër. Të nënkuptojmë një grua burmesh. Duhet të jemi të fort. Nuk nënkuptojmë. Sepse një grua mund të bëjë politik edhe me një finesë të jashtëzakonshme që me të vërtetë e karakterizon çdo grua, çdo femër. Pra, forca e mendimit dhe jo e ngritjes së zërit ose e imponimit nëpërmjet ca formave. Pra forca nuk ka pse të jetë një karakteristikë e cila duhet të fitojë në politik. Sepse një mendim i strukturuar mirë dhe i thon me qetësi, ndoshta fiton më shumë imponohet më tepër po. Ka gjasa të ndryshoj diçka në lidhje me këtë, sepse kjo është diçka që është shumë shqetësuese në fakt, po diskutojmë, nuk është hera e parë dhe të vjen keq kur çështje kaq të rëndësishme përsëriten e përsëriten dhe mbeten heshtje, mbeten pasgjidhje, mbeten thjesht në aspektin teorik të fjalës. Me thënë të drejtën, Lëvizja Socialiste për Integrim është munduar shumë të paktën të ndryshoj brenda strukturës së saj. Po ndonjë bashkëveprim me forcat e tjera politike, keni tentuar, si mund të funksionojë kjo pjesë? Përveç tryezave të rrëmbullakta, përveç tryezave të rrëmbullakta, diskutimeve të shumta që bëhen për të ngritur zorin në këtë çështje, për momentin, të paktën nga ana jonë është e pamundur, sepse dhe kontributi jonë në politikë është pak a shumë modest, duke parë që ka që janë dhe fuqit tona, pra në përfaqësimin tonë në parlament, ne po shpresojmë shumë që me të vërtetë lesia të ketë një rritje në 2013-ën, ne të kemi një përfaqësi më të madhe në parlament, dhe pse jo të kemi dhe përfaqësuesat tona gra në parlamentin e ardhshëm, dhe me të vërtetë diskutohet shumë dhe për listat tona, ku në disa qarqe kryesore ne kemi vendosur shumë emra të grave dhe vajzave që shpresojmë me gjithë shpirt që me të vërtetë ato të jenë nesër kandidaturat tona të ardhshme, përfaqësuesat tona të ardhshme. Nëse do të isha unë pjesë e parlamentit shqiptar, sigurisht gjëja e parë që do të bëja është të ngrija zërin dhe të ndryshoja ligjin dhe kuotën e 30% dhe të luftoja fort për ta hequr gjobën dhe për të dhënë gruas atë vlerë dhe atë status që me të vërtetë e meriton. Pra ne nuk kemi një kuotë për burrat, po kemi një kuotë për gratë. Ndoshta kjo është pak a shumë diskriminuese deri diku, megjithatë kuota është e nevojshme në Shqipëri, sepse nuk kemi arritur ende në ato nivel politike tepër të lartë të zhvilluar, por le të shpresojmë. Të shpresojmë që gjithçka do të ecë mirë dhe me një përfaqësim thonin edhe më të madh në parlament të grave dhe vajzave, shpresojmë që ai 16.7% të bëhet 20%, sepse nuk mund të them që do të arrim këtë vit 30%, pra ne kemi një rrugë të gjatë. Po të mundohemi të rrisim por atë që ajo përqindje e grave dhe vajzave në parlament duhet të luftojë fort për të rritur përfaqësimin e saj në tarë. Unë shpresoj që dhe kjo bisedë sado e shkurtër që ne kryejm këtu të jetë paksa nxitëse për të gjithë ata që na ndjekin. Unë ju falenderoj shumë për kontributin tuaj dhe shpresoj që punët na shkojnë më mirë në grave dhe gjithë vajzave që na ndjekin. Faleminderit shumë dhe ju pres përsëri këtu. Faleminderit edhe unë. Miqtë mi, unë falenderoj të gjithë ata që kanë kushtuar vëmendjen e tyre sot tek Rreze Dielli. Nesër ju pres përsëri në të njëjtën orë, në orën 8:30, ku ne do të fillojmë pjesën tonë të parë informative. Për sot, miropafshim.